Dakor, do shojmë nëse do të mjaftojmë me përjashtim edhe këtë herë. Po jo, apo do të shkojnë më tej, megjithatë mosbindje civile është fjala që kemi dëgjuar të përmendet më shpesh në javët e fundit të referuar aksionet e demokratëve, u përmend edhe në kuvendin e të shtunës së datës 2 dhjetor. E përmendi edhe zoti Hoxha, pse dua ta veçoj si antar i kryesisë sot në ditar. Demokratët po bëhen gati që mosbindjen civile ta zbresin ose ta nxjerrin edhe jashtë institucioneve. Në rrugë ai foli për rrethim të kryeministrisë. Megjithatë, çfarë aksioni kanë ndërmend demokratët fat? Çfarë po paralajmërojnë tek protestat, dakord, grevurie, kemi përmendur disa herë, po kush i shkon më demokratëve sot në protest? Kë mund të thrasin? Kush i bashkohet në këtë qendrim? Ky është aspekti më i vështirë. Kush do t'i bashkohet thirrjes? Është thjesht të thrasësh një protest dhe ne mjafto të shikosh se sa herë pyetet Sali Berisha në konferenca për shtyp kur do t'jetë proteste radhës dhe nuk ka asnjëherë një datë apo një fat të përafërt. Mjafto të rikujtojmë revolucionin që nuk ndodhi asnjëherë. Qartësisht Sali Berisha është një njohës mjaft i mirë i nervit të situatës të shoqërisë dhe e kupton që nuk ka një lloj frime që të thrasësh njerëzit në protest dhe sidomos të bësh atë skenarin e rrethimit të kryeministrisë, të duhen dy gjëra. Të duhet të kesh një masivitet në numra për ta bërë, për ta kryer një veprim të tillë dhe që të ketë efekt shmëri dhe do duhet që të ketë dhe një frymë në shoqëri që këta njerëz të mos vinë sa për të dëgjuar një fjalim, po dhe të qëndrojnë. Mund të qëndrosh, tregon çadra e Luzim Bashës, mund të qëndrosh një ditë, 2, 3, mund të qëndrosh dhe një javë, por më pas fillojnë dhe mbeten kokra. Pa. Dhe nuk ka më rrethim. Fjala rrethim që të mbaj dhe mos të duket qesharaket përfundoi siç përfundoi çadre e Bashës, do duhet kishte masivitet njerëzish, një që është e vështirë ti thrasësh dhe akoma dhe më e vështirë që ti mbash gjatë, po do duhet ketë dhe një lloj fryme, një lloj revolte nga vetë qytetarët, nga vetë shoqëria. Nëse diçka Berisha qartësisht e kupton që diçka e tillë, paktën kjo e dyta mungon, dhe nëse do të kishte një revoltë të tillë, nëse Berisha do ta lexonte ekzistencën e një fryme të tillë në shoqëri, kam përshtypjen që protestat tashmë do t'i kishin parë, do të kishin ndodhur. Por është edhe një frymë revolte që duket që më shumë po i ndan demokratët edhe mes vetes. Për shembull, nëse flasim për Bardhi dhe Berisha, duken bashk në kuvend, në aksion, por në fakt grupimin Bardhi për shembull nuk e pam në kuvendin e datës 2 dhjetor të demokratëve. Zoti Gushenja tha pak më parë që ka gjëra që na ndajnë, ka gjëra që na bashkojnë, më shumë janë gjërat që na bashkojnë, por për ato që na ndajnë do duhet të kemi një vendimarrje. Ishte i paralajmëruar mungesa e të paktën deputetëve të grupit Bardhi dhe vetë gazetarit Bardhit në kuvend, por duhet theksuar, meqense u fol për gjëra që i bashkojnë dhe i ndajnë. Kjo është e vërtetë për çdo grupim, ka njerëz nuk mund të jesh dakord për gjithçka, as Partinë Socialiste nuk gjen njerëz që janë dakord për gjithçka, tjetër gjë pastaj nëse e thon apo jo. Çfarë bën bashkë një grupim është dakordësia për pjesën më të madhe të elementëve, temave të ndryshme, çështjeve të ndryshme, sidomos ato që janë më kardinale. Ne kemi parë me grupimin Bardhi dhe grupimin Berisha që janë bashkë në këtë aksion opozitar. Dhe po të shikosh, aksioni opozitar ishte kryefjala e Sali Berishës në kuvendin e të shtunës. Pra, nëse do ta shikonim nga ky prizëm, do të kishte vend prezenca e Gazetarit Bardhit dhe deputetëve të tij, sepse u fol dhe theksi kryesor ishte te ky aksion, te vijimi i këtij aksioni. Rezoluta gjithashtu e prezantuar nga Uert Blykbashi, këtë kishte boshtin e vet. Mos tërheqen mbrapa, i tregoi dhe një histori që tha një histori që e kishte treguar një ambasadore të rëndësishme, nuk përmendi emër, po u duk sikur e kishte për zonjën Kim, kur Sali Berisha u përjashtua nga Luzim Basha, nga grupi parlamentar. Në momentin që është pyetur se çfarë do të bësh, ky i ka thënë tre opsione ka një ushtri që po goditet nëse në momentin që po kalon lumin, të tërhiqet pas që kishte humbjen me vete, të hutohet apo të vazhdojë përpara. Të vazhdoj përpara, tha, është opsioni që kam zgjedhur unë, ndonse ishte vetëdijshëm Uert Blykbashi që ky opsion kishte 50% shanse përfitore dhe 50% shanse për humbje. Dhe gjithë rezoluta e prezantuar prej këtij kishte këtë thelb, ecën përpara, mos tërheqen, për të rikthyer te pyetja jote dhe te gazetarët Bardhi. Nëse do të ishte ky thelbi kuvendit, pasi kuvendi u thirr Denisa për të votuar për votbesim Sali Berishës, por kjo ishte një formalitet, u krye dhe askush nuk priste surpriza. Politikisht kuvendi dhe fjala e Berishës po ta shikosh ishte e gjitha tek e drejtuar pikërisht te kjo çështje, vijimi i aksionit. Dakor, po për respekt
mund të ishte grupim i Bardhi, siç kanë qenë historikisht për shembull aleatët, ndonse këtë herë edhe këta të fundit munguan? Pikërisht, përveç grupimit të Gazmend Bardhi dhe deputetëve të tij, munguan dhe aleatët, sidomos aleatët tradicional të Partisë Demokratike që janë parë nëpër kuvende të ndryshme, të paktën në formë respekti, në formë përshëndetje, herë mund të kenë marrë fjalë e herë jo, por janë dukur, janë shfaqur. Dhe kjo ishte një element akoma më domethënës sesa mungesa e deputetëve të grupit Bardhi, ishte një element që të mbënte automatikisht mendoje që sidomos në një kohë hetimesh të spakut, duket sikur secili po mendon për të qëndruar në atë të vetën. Dakor, Berisha e mori rikonfirmimin, ti e përmendte. Nuk pati surpriza. Megjithatë, vëmendje në të shtunën e 20-orit në këtë kuvend të radhës e mori e bie e ti, Argita Maltezi, si e pe fjalimin dhe shfaqjen e saj së pari në kuvendin e Partisë Demokratike? Ishte një fjalim, ajo ishte surpriza e ditës, ishte lajmi i ditës, dhe themi të drejtë që gjithë vëmendjen e asaj dite e mori prezenca e Argita Maltezit. Fjalimi i saj si ishte? Për mua ishte një fjalim mjaft i mirë, përveç një momenti, por ishte një fjalim politik. Të themi një herë cili ishte momenti që fjalimi çaloi. Ishte në niset saj kur Zoja Maltezi u referua vetes si një përfaqësuese e shtresës mesme. Unë kam përshtypjen që shqiptarët pas gjithë këtyre viteve e din mjaft mirë që nuk është e tillë. Zoja Maltezi, duke qenë bija e ish kryeministrit, ka bërë gjithmonë deklarimet publike të pasurisë të familjes së saj dhe është vështirë që t'i thuash pjesën e madhe të shqiptarëve që ajo i përket shtresës mesme. Kush i përket realisht shtresës së mesme e di shumë mirë që nuk gëzon atë pasuri që ka zonja. Kështu që këtu kam përshtypjen unë ishte një rreshtkitje në thonjza në hartusit e fjalimit, kushdo që ta ketë bërë atë fjalim, por fjalimi për mua ishte i tërë politik, kishte vlerë politike sepse bazoi në pyetjen ku gabuam dhe fjalimin duke shtruar këtë pyetje ku gabuam, automatikisht po shtronte, po ipte dhe një kundrapunkt me fjalimin e Sali Berishës. Berisha nuk bëri, ndonse ishte kuvendi që do analizonte nëse meritonte apo jo pas humbjes, le të themi në zgjedhjet e kaluara, të rikonfirmoj apo jo, nuk i përmendi fare, nuk pati një analizë nga Sali Berisha sa i përket zgjedhjeve të kaluara, por një analizë të tillë e pam nga EBA. Në momentin ku shtrohet ku ka pyetja, ku ka buam, automatikisht që nuk kupton se po merr dhe në vetvete një përgjegjësi. Për ta mbyllur me pak sekonda se jemi në limite, Zoja Maltezi e ka mohuar vazhdimisht ambicien për politikë, për përfshirje në politikën aktive, megjithatë shumë kush e lexoi apo e pasi një hap që paralajmëron transferimin e partisë nga Ajati tek EBA. Ka gjasa të ndodhi, si duhet ta shohim? Është absolutisht një skenar që nuk mund të mohohet. Kjo është dalja e saj e parë në një forum zyrtar të Partisë Demokratike që i drejtohet forumit me fjalë. Ndonse në prapaskenë të gjithë që i njohin Partinë Demokratike dinë që ajo ka qenë e përfshirë ndonse në role të ndryshme, dalja në publik është për herë të parë. Dhe kjo dalja në publik vjen pas një interviste pak kohë më parë ku foli për çështjen e kompleksit Partizani që ka dërguar të shoqin dhe të atin në para drejtësisë. Por kjo dalje sa e parë u quajt e suksesshme nga shumë njerëz që e ndjekin dhe komentojnë në politikën, pra u duk si një paraqitje e mirë në publik dhe kjo erdhi, kjo dalje e dytë pra në forumin e partisë, erdhi pas këtij suksesi. Nëse do të vijoj apo jo, apo çfarë paralajmëron kjo për të ardhmen, duhet parë, me siguri unë thash nuk mund të anashkalohet asnjë lexim, për momentin mund të themi që është një testim i shfaqjes së saj në publik.